Bare mye om det. Ja, det bekker opp. Wow. Jeg er mye med Baiga Gidji. Kjessi det er lett! Gidji, hva da? Det var svart, henne. Hvor er jeg voglig? Vet du, jeg vet ikke. Voglig sitter på. Kjessi det er litt igjen. Kjessor! Kjessi med. Si kan ka 10, kan ka 8 me vogël ai vogël. Bim që e kam parë vetë para këtë, sa ka lindur. Por unë isha ke stalla për 10, për 10. Djedi. Çka ke të ballë ti? Çuç. Gjesa ma api çik. Ja. Sa i bukurësh. Tatuni. Që vjen e të një që ku ka lindur, që e të mirë dhjenë. Aqim, gjeli. Kujdes me të mos dalim. Kush, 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 kush. Kusta. Patat e bugra. E mani men kur kanë arë patat që kim bakë shu kuak, kuak, kuak. Pa. Këto kanë qënë. Ska më vezë. Nuk ka? Nuk ka më asë një vezë. Të gjitha vezët. I kemi marë. Nuk ka më. Ku e shefti që është qënë? Ka më nga dhe? Jo, ka më të shërë e cisave që e varët. Kjo më e që të cukën? Qeska? Jo, jo, është qënë. Qënë? Katër një. Katër një drekë. Vish, a vish. Qa da shërë e shke? Se vish i vogël. Vish. Qingj i vogël. A qingja vish? Qingj. To është një vishë. Përso, këtë ofë të avish? O, që ka qingjë, deli. Qingjë, bukri ka besët. Da shimi ka 4-5 që ka lindur. 4-5 bish? Po di, po. E qojnë këto me njerë, po diqme. Shishishish, i dridhe të njerë. E që goce, kush më puqi mu, kush më puqi mu. Bravo, Luna. Bravo, Luna. E. Gëmar, do më puthësh? Ha? Do më puthësh? Mos u bëj kejtë është gjithë. Ha, puf, bravo. Bravo. Më puthë. E, Gomar. Luna, pacin, Luna. Luna, pacin. Ashtë gjeloza e. Shumë. Shumë. Se Lara është bërë autoshkollë. Ave autoshkollë për gjithë. Pisej sa dalin këtu zëdin se që kanë bo me të doke në rukë. Dë shumë. Të du shumë, të du shumë. Rënë, dhe kojemi prapë, mos të njëri të tibi sezonin e dytë, a shu bëj? Bëj ashtu si që ke bo Robertit. Bëj ashtu si që ke bo Robertit që ka fshove. Mirë, mos të njëri të tibi. Okej. Ate tjeli që këflokët që anë. Bëmi qik me gjellë, Luna. Sa e bukurë bënë. Gjë kanë fryrë shumë qkretë, asë më që si janë bërë. Jo se direkt. Direkt. Sa po e thash? Por... Ha, ti do me dalë direkt, aty të dera rrënë. Aja është një brëdharak. Nga shumë mizat, po s'ka gjë. Nura... Atërë, është dita fundë, apë... E ke cigaret në vetë? Do vijon të shofë. Do vijon me kalamaj. Beko, bekim. Ti cilësh kalamaj, ti ja ku ka ishë në marë. Ka orë në gjumit. O më raska. Këtojt kërërë të më të qëllinë. Më vdesh pa du të vogjën bardën, që ka linë, që barojë. Sa i mirë, zëtë. Pra të mbaroj. Hajde këtu, sa të kam imitu ty. O, Lozi. Hajde. Poshtë një këtë s'ka dalë, një s'ka dalë. Hajde. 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 Ti liroje se gjuna. Jo. E, Brownie. Po këtu, që ka Brownie këtu, Flor? E gjelozë. Jo, jo, që ka këtu? A, i ka dalë një këshu gjëndër. Brownie Elsës.
Ua, si është fryu, se gjina. E po miro papshin, brownie. Sa të liroj këto? Për mba se jo. Pa e mi të lirojnë që ke mame se gjuna. O lozi, o dashuri. Pit, ngeci kjo. Qa e kanë lidhë këshu këtë dreqë? Atë do t'a shof, se ajo vërtet është pami që e kam parë vetëm nga televizori. Rozi, nushe, i nushe, të të pullë dhe për vete dhe për elë. Sa i the? Mamadosa. I gëtë. Nga masa e mira jeti. Nga manqa e mira jeti. Beko, nando, ku janë? Ishe i kanë dalë. Hëtë keqë, sa janë rritë. Si dhe si e ka ke koka këtu? Bëm shpinë, dhe pastaj ti irdhe dhe unë të hapa derën, dhe të sola diri këtu. Da ke mare, da ke luna,